Asalamu alaykum të nderuar televizionistë, paqja mëshira dhe beqatia e Allahut qofshin me ju. Ja ku takova me këtu si zakonisht për të realizuar zbashku emisionin tonë dhe tuajin duke kërkuar përgjigjen. Me mua në studio është i nderuar i Hoxha Joni Dashur Alaudin Abazi. Asalamu alaykum Hoxhë i nderuar dhe mirëse se erdhe. Aleikum salam, mirëse se jeni. Atë Hoxhë i nderuar po e lexojmë pyetjen e parë. Thot një të rishikues, hoqë i ndëruar në ajetin të cilin e kam lezuar thuet kështu, s'ka dyshim se Allahu nuk fal t'i përshkruet ati shokë e pos këti me kati fal kujtë do. E, ku shi përshkruan Allahu të shok thot ai ka trilluar një mëkat të madh nga ky ajet po e kuptojmë se Allahu nuk i fal ti bëjmë shokati në adhurim ç'do të na thonë në lidhje me këtë po kjo është një ajet e, dhe sikurse këy janë disa ajete në në Kur'anin famërt ku Allahu i lartsuar thot inna Allahu la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma dun zalika limen yasha po thot Allahu i lartsuar vërtet Zoti nuk e fal që ati ti përshkuar së shok me një fjalë dhe thot që ti bëhet shirk ati dhe jashta këti më kati i a ja falë dhe thot kuj të do më kate tjera është fjala Kë ajet është shumë i qartë edhe decidiv që Allah i larsuar po të regon se për dëmin e më kati të shirkut që në në kuptimin se çfarë do thotë shirku kuptojmë që njeriu do thotë në adhurimet e tij ti, ti kushto, tja kushtoj t'i kushtoj do thotë adhurimin e tij dikujt tjetër përveç Allahut për arsye se vetëm Zoti vetëm Allahu i plot fuqishëm është është i është i denjë që të adhurohet dhe atij ti nënshtrohet e jo dikujt tjetër për këtë edhe neve besimtarët muslimanët në adhurimet tona gjithmonë edhe në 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 faljen e namazit, edhe në agjërim, edhe në zakat, edhe në të gjitha veprat të cilat i bëjmë, këto i bëjmë vetëm për hir të Allahut të Lartësuar, e jo për hir të dikujt tjetër, apo nuk ja kushtojmë këto adhurime dikujt tjetër përveç Allahut të Lartësuar. Nëse njeriu ja kushton këto adhurime dikujt tjetër, ai atëherë vetë se ka bërë shirq. Do thotë i ka shoqëruar Zotit dikën në adhurim. Uh, uh, Allah i larsuar pa ndaj edhe thot në Kur'an wa enne lë mesajji dhe lilla felat edhe umë vërtet gjamit është qala vend faljet jënë për Allahun dhe mos, mos i lut mos kërko dhe thot uh, mos i bë lutje di tjetër, di tjetër së bashku me Allahun uh, dhe ajeti në fjal po jep me kuptu se nëse një njeri uh, i kushton adhurim i lutë dikujt, i kërkon ndihmë dikujt jashtë Allahot, atëherë a i ka ba mëkatin e shirkut. Edhe Allahu për këtë shkak edhe nuk do të falë atë njeri i cili e ka, e ka te i kalu këtë mëkat, edhe, i cili është më më i madhë, më i rëzikëshëm të sëllën mund të abëj njeri u në këtë botë. Dhe thotë që të kërkojnë ndihmë, apo ti për ullë, ti në nështrojë dikuj tjetër përveç Allahot. Edhe Zoti nuk e falë këtë, asesi kurse mëkate të tjera jashtë kësaj, nëse njeriu do të thotë bën mëkate të tjera, bën do thotë të themi kushtimisht ka ka bër zinë ose ka pir alkool apo e ka bën në një mëkat që gjithashtu është i rrezikshëm edhe i dëmshëm atë ka mundësi Zoti i plotfuqishëm nesër në ditën e gjykimit t'ia falë dhe t'ia ja tejkaloj edhe nëse ai nuk ka bën nuk ka bën do thotë nuk është penduar nga ai mëkat Do thotë kjo është në dëshirën dhe vullnetin e Allahut të Madhruar. Kurse mëkati i shirkut pa u pendu tek Zoti i Madhruar, pa kërku falje për atë të i kalim, Zoti i Madhruar nuk e fal. Kjo është do thotë kuptimi i i këtij ajeti. Ë do thotë ta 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 plotsoj edhe një herë, themi nëse besim nëse njeriu shkon nga kjo botë duke qenë që i ka bërë shirk Allahut e ka adhuru diket tjetër së bashku me Allahun, apo e ka adhuru diket tjetër përveç Allahut, atëhere aj tek Allahu lërësuar do tjetë prej njerëzve të cilët do, do, do tjetë në zjarë të gjëhnemi gjithëherë, do thot për arsye se nuk i ka besu edhe nuk i ka nuk nuk ka qenë besimi i tij si duat. Por nëse në kët botë ai fillimisht ka qen mushrik, do thot i dhujtar, ka adhuru dikë tjetër përveç Allahut, por është pendu edhe ka bë, ka kërku falje prej Allahut dhe është përmirësu, atëherë ai aty do t'i falet ky mëkat. Do nuk do të jetë prej banorëve të zjarrit për arsye se Islami dhe pendimi do thotë i fshin të gjitha mëkatet, edhe mëkatin e shirkut. Por dhe nesër nëse ky njeri ashtu siç ka qenë rasti i shumë shokëve të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, të cilët kanë qenë do thotë mushrik i dhujtar, por kur ka ardhur shpallja, kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka thirr ata, atëra ata janë pendu dhe janë bërë muslimanë të mirë edhe janë bërë pe gjenetlive. Gjithashtu edhe edhe të tjerë të cilët do të vinë edhe kanë ardhur pas ty, e kanë të njëjtin tretman. Qëllimi i ajetit është që ai njeri i cili shkon nga kjo botë duke qenë i dhujtar, atëherë Allahu i larësuar nuk do ta fal atë kurrë. Dhe këtu kuptojmë do thotë dëmin e madh të këtij mëkati. Allahu e di më së miri. Allahu ju shpërbleft hoxhë i nderuar. Pyetja radhës është po me ajetin lidhet dhe thot kështu me interesante di për ajetin dhe falin e namazin, sidomos atë të mesmin. Pse përmendet thot në mënyrë specifike namazi mesë? Po fjala është për një ajet të Allahut të larësuar ku thot e, i plotfuqishshmi Zoti i plotfuqishëm Hafidhu ala salawati was salati -wusta. po thot Allahu i madhruar, keni kujdes në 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 faljen e namazeve me rregull do të thotë e, e në faljeve faljes e namazeve me rregull, gjithashtu edhe namazin e mesëm. Do thotë e ka specifikuar në përmendje dhe kjo form e, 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 formulimit të shprejhjeve është e një në gjuën arabe dhe përdoret që në, në, në terminologjin e usullë fikhit thuhat dhikru l'am, dhikru l'khas ba'de l'am dhe dhe të përmendja e, e një gjëje specifike apo fillimisht do të thotë përmanden një gjë e përgjithshme dhe nga ajo përgjishme, e përgjithshmja përmanden një gjë shpe, specifike për me e veçu apo për me tregu do thot rë, rëndësinë e asaj gjëje. Edhe kjo do të një e, formulimi në këtë në këtë ajet të Allahut është nga kjo formë. Do thot fillimisht është bër urdhëri që ti përmbahemi faljes së namazeve të gjitha pas kohëve të namazit, edhe dreka, edhe sabah dhe dreka i kindia, akshami dhe jacia. Por në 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 fund të fjalisë të ajetit po atë was salatil wusta dhe namazit të mesëm, që është për qëllim, do thotë një namaz specifik kjo fond do thot, e formulimit është e njohur tek në gjuhën arabe dhe është shumë e preferuar e e përdorshme dhe qëllimi i asaj është për me tregu do thot, vlerën e atij vlerën e një gjëje do të e atij asaj gjeje që përmendet specifik specifikisht por te komentatorët e Kuranit ka mendime se për çën namaz është fjala Imam Kurtubiu do thotë në në tefsirin e tij përmend më shumë se 10 mendime se për, për cilin namaz është fjala. Por e sakta dhe ajo që mbështetet në argumentet më të fuqishme është qëndron atë se është fjala për namazin e ikindis. Në thot për arsye se ai është namazi i mesëm dhe ky është mendim dhe për këtë vërtetohet një hadith i pe i Gamberi, e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam të sin e shënon Imam Tirmidhiu se është për qëllim fja, namazi i kindis dhe këtë me mendim e përmbajnë shumë dietar prej tyre e buhanifja dhe dietar të tjerë të ndryshëm se është për qëllim për namazin e mesëm por pse përmendet në fakt e, apo specifikohet namazi i mesëm komentatorët e Kur'anit gjithashtu kanë dhënë sqarime qërim, dhe kanë thënë se qëllimi është se e, namazi në të cilin më shumë të neglizhojnë njerëzit është namazi i i kindis për arsye se është një namaz të cilin njerëzit pushojnë dhe kjo i bën të thotë që që të neglizhojnë në faljen e saj edhe disa kanë thënë se është një namaz të cilin njerëzit do thotë e vanojnë me fal pak më vonë edhe pejgamberi sallallahu aleyhi dhe sellem ja ia ja tërhiq vërejtjen besimtarve që të kenë kujdes që ta falin me rregull dhe ta të mos e vanojn faljen e këtij namazi. Allahu e di më së miri. Allah ju shpërblefto, xhoxhi nderuar, lejoj pyetjen e vejm. Më intereson thot një pyetje çka të bëj me pastrimin dhe larjen pas marrëdhënieve seksuale pas dhenubit. Pasi të marrim thot gusull, a duhet të marrim abdest? E marrë abdestit e di se është ku gjatë faljes së si namazit do thot ka ajeti decisiv i cili e përmend se kur dëshironi pejgamberi Allah i lartësuar thot o ju besimtar kur dhe, kur ngriheni dhe fjala kur dëshironi me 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 fal namaz atëre pastroni duart ftyrën e kështu me radh urdhrohemi për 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 pastrim për marrjen e abdesit por në rastin kur njeriu merr gusull si themi ne e pastron krejt trupin, e pastran gojën dhe hundin, hunden, në këtë rast nuk ka nevojë me e përsërit marrjen e abdesit për arsye se gusulli e zaventson abdesin. Madje madje mund të themi shumë shumë qartë se gusulli është do të thotë një pastrim shumë më i madh se abdesi, prandaj hyn në të dhe mjafton do thot, të thotë gusulli pa marr parasysh kemi qenë gjynëb apo nuk kemi qenë gjynëb, mjafton do të thotë që njeriu të merë abdes dhe pre me të të merr gusull, ta të pastroj tër trupin dhe me rekate, të fal edhe namazet dhe në këtë nuk ka kurfar të keqe. Pra, me një fjalë nuk kemi të detyruar pas gusullit të marrim abdes derisa do thotë nuk e kemi prishur do thot at gusull. Allahu e di më së miri. Allah ju shpërbleft hoxhë nderuar, pyetja e radhës është kjo. A lejohet të të dalë imam pa ditur leximin e Kuranit? Për sa i përket daljes imam për besimtarin, themi se Nuk është e kushtozueshme që njeriu i cili del imam me ditë me lezu arabisht, do thot me i dit shkronjat e kështu me radhë. Kusht është që personi i cili din del imam, ju del imam njerëzve, me qenë i njeriu i cili i din do thot ato sure që zakonisht lexohen gjat namazit, sikur që është fatihaja, Elhamdulillah apo sure tjera, ti di mirë pastaj edhe dua të tjera të di mirë, kjo është e kurzueshme. Pra nuk është kusht do të thotë që njeriu të di të lexojë do të thotë arabesh. Por në përgjithësi gjatë faljes së si namazeve dhe daljes i imam, mendoj që këtu ka sqarime e fukahat, edhe thonë se në në mesin e atij xhamati Uh, kur flasin do thotë se kur është kush ka më shumë përparësi të dal imam, thon se përparësin nga xhamati për me dal edhe mja, mja u fal namazin në mungesë të hoxhës apo në raste specifike, është ai njeriu i cili është më i lezuhshëm, do thotë ka lezu më shumë, ka një uhuri më shumë, i ka parasysh mësimet e, e do thotë rregullat islame gjatë faljes, por gjithashtu edhe din më lezu më mirë, i din surrat më mirë, ky ka përparësi me dal edhe me me fal namazin. Allah e di më së miri. Atëherë hoje ndëruar po lexojmë pyetjen e radhës. Çfarë duhet të bëj thot një televizionist njeriu i cili hyn në xhami dhe imami po mban uh, hudben e xumas të falë dy rekate apo të vazhdojë dhe të dëgjojë ligjëratën. Po mendoj që edhe kjo pyetje është me interes, të thotë të, të sqarohet për arsye se shpeshherë uh, muslimani ballavohet me këtë problematik, posaçërisht ata njerëz se si cilët janë në punë të ndryshme nuk arrin të vinë më herët në në xhami, do thotë gjatë faljes namaz xhumas dhe i rastisë shpesh herë që të arrinë në xhami dhe ta ta gjej imamin do thotë në hutbë. Në këtë rast do thot duke mos hyrë do thot në elaborimin e e e dhe trajtimet e ulemave dhe themi se në këtë rast më e drejta është si të hyn besimtari në xhami para se të ulet t'i fal dy recate. Nëse imami është në hutbë edhe është duke e lexuar apo duke e dhënë ligjëratës, ligjëratën, atëherë themi se është e preferueshme për të që ti gjithashtu mos ulet, por ti fal dy, dy recate shpejt. Do thotë ti fal ato shpejt, edhe pastaj të ulet edhe të vazhdoj ta ta dëgjoj hutbën. Dhe kjo është më e drejtë për arsye se për këtë një, kemi një argument të drejtë për drejt nga nga hadith nga hadithat e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ku me një rast treguohet një hadith i sakt, treguohet se i dërguari Allah ka qenë në hutbë duke ligjëruar, edhe vjen një besimtar, një musliman edhe hyn në xhami. Kur hyn ai, e sheh se i dërguari Allah është në hutbë, ulet për me dëgju hytëbën, atër i dërguar e Allah e, e ndërprejnë, dhe thot ligjerimin, edhe i thot ngrihu, fali dyre qate, pastaj ullu. Edhe e thot një hadith thot kur ndonjëri prej juve hyn në xhami, atëherë mos të ulet pa i falë dy recate. Edhe nga ky hadith decisively do thot jap të kuptojmë se me e drejta nga mendimet e dijetarëve është që njeriu kur të hyn në xhami, pa mar parasysh në çfarë situate, që ti i falë ato dy recate, pastaj të ulet edhe të vazhdoi ta të dëgjoj hutben dhe nuk nuk do të ishte e drejtë do të thotë që të ulet më një herë për arsye se me këtë do të thotë në një formë po e kundërshton formën apo mënyrën se çish ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me vepru. Allahu e di më së miri. Po e gjenderum, po e lezem pytje në vijim Para tri vitës, ose më shumë, thot, kam qenë e smur Ka një smundje lekure Në atë kohë fali namazin, thot, mirë po nuk isha një urit e duar afetare Me qenë se për shkak të kësaj smundje Nuk e kam pasur të lejuar të prek ujën me lekur Nuk e kam falur për namazin. Me vonë kam mësuar për të imumin dhe për një orit e tjera fetare, mirë po kjo që ështëje nuk më është kujtuar dhere me tani. Se mundja me kasë gjatur, thot një javë, ose dy javë, nuk jam e sigurt. Pyetja është kjo, a duhet tani të kompenzoj, thot këte namaz, apo qëfar duhet të veproj, kur djetë se isha në atë gjendje? Përsa i përket kompenzimit të namazëve, dhe thot, të, të lëna, dhe thot, qoftë me arsyja, apo për ndonjë situatë të, të ndryshme, ka shtjellimet dhe, dhe shkurtimet e dietarëve, por ne them do thot në këtë rastin konkret, nëse kjo pyetse do thot i ka parasysh numrin e namazeve, qoft një javë apo dy javë, atë e drejta është ti përsëris ato namaze për arsye se i ka lënë do thot nga nga mosdia edhe më e drejta është që ato të përsëriten, edhe pse disa prej ulemave mund ka prej tyre që kanë sharrime që thonë ato namaze të cilat njeriu i lën nga mosdia që ato nuk ka nevojë të përsëriten. Por më e drejta do të ishte që ajo ti përsëris ato namaze ë posaçërisht nëse i din të thot numrin në e namazeve nëse nëse në ndonjë situatë tjetër ë ndodh që besimtari mos më fal namazin, qoftë nga harresa apo nga padia e kështu me radh, edhe i kujtohet kjo mas një kohë, por nuk e di numrin e atyre namazev, atë disa prej ulemave kanë thënë se nuk obligohet të kompenzoj ato, por obligohet që ti shpeshtoj do thot namazet na vile, edhe këto inshallah do thot i zaventojnë do thot namazet Elena, e lëna më herët. Allahu e di më së miri. Allah ju shpërbleft hoqë ndëruar të të vazhdoj me rjedhe e emisionit, i keme edhe disa pyetje, por sigurisht do t'ju përgjizhjën në pjesën e dytë e këti emisioni. Të dashur të rishikues, tani do të bëjmë një shkujtje të shkurëtër, ju vazhdojnë të shoqë të rohani me ne, këtë jemi pas pak. O O të Tendëruar televizionistë vazhdonin me emisionin ton dhe tuajin duke kërkuar përgjigjen. Ne vazdojmë pra me rjedhën e emisionit, po që ndërruar po e lejojmë pyetjen e radhës. Blerina na përshëndet dhe thot: është e lejuar gusulli me tre grushta ujë edhe nëse i ke flokët e gjata?" Allah ju shpërblet për kontributin tuaj. Mendej se kjo pyetje ka të bëjë me një hadith e pejgamberi, usam, të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam të cilën e shënon Imam Muslimi në koleksionin e tij ku gruaja e të dërguarit lavdrimi dhe paqja qofshin mbi të Umuseleme e pyet të dërguarin e Allahut lavdrimi dhe paqja qofshin mbi të thot unë e dim se grat në të kaluarën por do thot në përgjithësi i mbajnë flokë të gjata dhe në të kaluarën ka qenë shprehit të mbajnë ato të gërshëtuara apo si themi ne bistek dhe i thot ajo të dërguarit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot kur jam e papastër dhe dëshiroj të pastrohem atëre po detyrohna me me e prish do thot me i prish flakët, do thot me i prish bistekët kështu që për tu pastruar atëre i dërguari Allah thot jo thot nuk ka nevojë me i prish flokët e gërshëtuara por mjafton ti hedhësh do thot tri grushta ujë do thot në flokët e tua dhe kjo mjafton do thot për për pastrim. Ky hadith i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është përmend nga juristët islam në në shtjellimet e tyre se gruaja në përgjithësi gjatë pastrimit nuk është e obliguar të shprish të thot flokët e saja, por e mjaftueshme apo e nevojshme për të është që ujit të dëpërtoj në flokët e saj. do thot në përgjësi, në, në kokë, Por edhe edhe në në flokët e gjata në në bistek dhe të deportoj ajo do thotë nuk është e mjaftueshme se ato të të çelën mirë dhe të deportoj ujë mirë mjafton do thotë vetëm ne tu hedhëm ujë atyre dhe në një formë të të arri ujë në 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 flok dhe kjo është e mjaftueshme prandaj kjo pyetje nëse nëse ka të bëjë me këtë kontekst do thotë se a mjafton mjafton për arsye se pejgamberi sallallahu alajhi ka thonë kështu që mjafton do thotë tu hedhim atyre do thotë kokës do thotë ujë me me tre grushta dhe kjo do thotë të mjaftoj në në pastrimin nga gusulli disa prej ulemave kanë bërë dallim në mes të pastrimin i cili bëhet për shkak të uh, gjynë bllokut dhe pastrimi i cili bëhet për shkak të hajzit dhe nifasit, për shkak të të përmuajshve dhe të lehonis. Dhe kanë kan thonë se kur është rasti i pastrimit për shkak të gjybë, gjyni blëkut, atërë kanë thonë se nuk është një nevojshme fare që këto të gërsh, dhe flëkte gërshetuara që të shprishen, por mjafton dhe thot vetëm të hedhim ujë por kur është rasti për pastrim nga hajzi dhe nifasi nga lehonia dhe nga nga, nga koha për muajsh për muajshmeve atëre është e nevojshme të të prishën do thot flakt dhe kjo është e drejtë dhe ka mendimin ë është e qëndrueshme do thot ky mendim megjithatë do thot të bëhet kjo si obligative nuk ka ndonjë argumentim prandaj e themi se më e mirë për gruan kur pastrohet nga lehonia dhe nga të përmuajshmet që ato prish, dhe thot, të prishë do thot flakt e gërshëtuara por nëse raste kur ajo pastrohet nga gjunë pllëku, atëherë nuk është nuk është e nevojshme do thotë që ti shprish ato. Allahu e di më së miri. Hoxhi ndëruar një televizionist kërkon një këshill nga ju thotë si të veproj me një moshuar i cili thotë fatkeqësisht nuk di as shkrim as lexim, kam dëshirë të falem, mirë po nuk di se si do të arri për me i mësuj gjitha ajetet që duhet ose janë kusht për me u falë me to. Si duhet të tregoj, si duhet të sillem atë? vërtet është është problematike do thotë kjo situatë dhe ndodh jo rrallë herë që shumë të moshuar ndoshta arrin moshën 60 vjeçare 70 vjeçare madje por nuk është në gjendje do thotë nuk din as as gjërat elementare do thotë të, të mësimet msi, elementare do thotë nuk e din elhamin nuk i din do thotë dua të tjera dhe si ndodh dhe thot, si më u fal ky themi se fillimisht ai i cili e mëson do thot apo i rrin gati të mundohet do thot që nëse ky i moshuar din shkrim dhe lexim t'i ja shënoj ato dhe të mundohet vazhdimisht t'i lexoj qoftë edhe gjat gjat faljes namazit t'i lexoj do thot duke pas para vetes do thot ato gjërat që i ka shkruar ai tur dhe ashtu ta fal namazin deri sa të mësohat. Nëse ka mundësi të mësohet, nëse s'ka mundësi, atëherë të vazhdoj ashtu. Çfar nuk ke çfarë të bësh? Inshallah Allah ja fal do thot për atë kohë që e ka kalu do thot pa i mësu, mund të jenë do thot rrethana të ndryshme që të kenë diku do thot në kët, por nuk do thot tash të dorzohet edhe të mos vazhdoj, me thon ka kalu koha edhe të mos falet, asesi të falet brenda mundësive thash do thot nëse din shkrim dhe lexim ti shkruhen aty lutjet edhe elhami edhe surret edhe ti ti lexoj ato pyetësin e fjalë ka shkruar që nuk din as shkrim as lexim nëse të cilat do të ishte mënyra më e mirë nëse nuk nuk din shkrim dhe lexim atëre situata më të vërtet është edhe më e vështirë themi se fillimisht të falet nëse nuk din asgjën nga fjalët e Allahut, nga ajetet e pe, Allah të larësuar, atëherë le të falet ashtu si din, do thotë ti mësoj do thotë me me shahadet. Do thotë ashtu të falet. Kur do të thonë natkoh, por në mësimin e tyre të mundohet do thotë qoftë edhe edhe në, me anë të ndonjë CD apo kastofoni, do thot ja ja zgjedh ato duat, do thot elhamin për shembull edhe dy sure më të shkurtra, edhe t'ja ja lshoj gjatë ditës, ti ndëgjoj vazhdimisht, edhe besoj që e, duke i dëgju ato inshallah do thot mund arrit të mësoj, nëse jo mas një javë, ndoshta mas një muaj, mas një kohë gjatë, edhe ti mësoj. Po gjatë kësaj kohe ta fal namazin ashtu siç shka mundsi, nëse është mundësia ta fal me xhamat, kjo do të ishte shumë më e ma e dobishme për të, për arsye se shumë lutje nuk do t'i këndoj, do thot vet do t'i këndoj imamit për të dhe të falet në, kët, në këtë Lusë Allah në këtë mënyrë. Lut Allahun lartësuar që që t'ia ja mundsoj do thotë e këti të të moshuari që ti mësoi këto, edhe t'ia ja fal do thot për ato kohë të kaluara që nuk ka arrit të thot ti mësoj, thashë edhe pak më herë ndoshta rrethana të kohën në cilën kemi jetu, kanë dikut që që njeriu do thot mos ta mos ta di rëndsinë e kësaj, por them edhe një gjë që është e rëndësishme, tek Allahu laqosur kur nuk është vonë. Edhe nëse njeriu arrin moshën 50 vjeçare, 60 vjeçare, 70 vjeçare, derisa është në këtë botë dhe merr frymë edhe nuk është do thot në agonit e vdekjes, Allah e lalsuar ja pranën pendimin, edhe ja pranën veprat mranda mundësive. Allahu e di më së miri. Esremu Aleikum, thot hoqin dëruar, baba i mjeton në Suedi, por ka kamar thot një kredi, para pra me kamatot, a liot ja pagua jun kreditin, sa ai nuk është në punë, ndërkot që un dhe baba i falimi. Am liot ja pagua i thot kredin, pasi ai ma ka kërkuar këtë gjë. Më të vërtet, problemi i, i marjes e parave me kamat apo hyrja në, në kredit e ndryshme, fatkesish është bërë, do të thot, një, një shprehi shumë e keqe edhe në shëshrin tonë. Qka është e keqe edhe më e madhe, se shumë edhe familje muslimane, do të thot, edhe njerëz të cilët praktikojnë islamin edhe janë më, më afer fes, kanë fillu, do të thot, ta, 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 ta veprojnë këtë mëkat i cili e, nuk është edhe një mëkat, mëkat i vogël uh, un e di do thot para një kohe neve në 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 këtë emision e kemi e kemi bër do thot një një seri të ligjëratave që e, shkonin do thot në ciklin e produkteve të ndaluara dhe aty kemi fol për dëmin e kama, kamates edhe edhe aspekte të tjera prandaj unë e kisha këshillu do thot kët shikues por në përgjithësi edhe edhe shikues të tjerë të të kthehen aty dhe ta shohin se me të vërtetë çështja e mëkatis çështja e kamatis nuk është një çështje e e thjesht ashtu siç mund ta para mendoj të dhe thot njeriu posa shër në kohën bashkëkohore kur fatkesish është bërë një përditshmëri dhe është bë kamata është bërë një segment i i i shumë raporteve ndër njerëzorëve ndër njerëzore sot. Po. Pikërisht për të marrë informacion të plot, do të thotë që ta bëjmë edhe një herë publike, t'i rikujtojmë në faqen tonë të internetit ku ata mund të na shohin për a programin në fjal www.csivisks.com. Po. Ë kurse e, për sa i përket pagesës së kamatas, në mon në në në, në rastin konkret them, ë si duket ky pyetësi e ka e ka parasysh mëkatin e më kamates, ka edhe është një veprim të sin nuk e ka bër ai, por e ka bë prindi. Unë mendoj se në këtë situatë nëse prindi nuk është penduar edhe nuk është do të thot prej nuk i ka ra me një fjalë pishmon pse e ka bar atë veprë, unë nuk them do të thot që ti ndihmon që ti ndihmoj do thot prindit të ti me bë pa pagesën e kreditit. Pra arsye se kjo në një formë është ndihmës në mëkat dhe në formën tjetër apo në aspektin tjetër kjo e, e, prindit vetë pi jepet ajo hapësira që derisa uh, fëmiu i tij po ja pagon do thot uh, kamatën, nuk pendejn veten do thot si, të ndërgjeshëm se ka ba një pun shumë, një, një pun të razikshme dhe nuk kisha me thonë që t'ja paguaj do të thotë kamatën prindit të tij. Edhe nëse nëse ndodë do thotë që ai të të ndi do të thash shqetësim apo apo të mos pajtohet me kët. Por në në nëse prindi është është penduar dhe e din se ka bën një punë të keqe, dhe vërehet do thot sjellja si e tij se se kjo që ka vepruar nuk është nuk ka qenë e mirë, atëherë nëse është situata në këtë në këtë form, atëherë them se i lejohat atij me ndihmë me bën bër pagesën e kësaj kredie, por me kusht do thot që mos t'yakuzojë do thot prindit e tij që mos të kthehet do thot në këtë në këtë veprim më dhe ti largohen do thot praktikimit të marrjes apo dhënjes së së borxheve apo kredive me kamat dhe Uh, inshallah do thot ajo që ka kalu inshallah Allahu ja fal ati Allahu e di më së miri lexojm pyetjen e radhës thot a lejohet bashkpunimi në tregti me i e libri të librit të krishterët që fotet apo të ndonje feje tjetër. Uh, për besimtarin nuk është endaluar që të ketë raporte të po mund theme dhe raporte shoqërore me, me njerëzit e besimeve tjera, pa marrë pasysh pa është i krishterë apo është ortodoks apo është ndonjë besimi tjetër deri sa do thot ai e, besim do i thari një besimi tjetër nuk shpreh armirësi edhe ka sjellje të mira a, a, ndaj ndaj besimtarëve atëherë nuk nuk ka më kaq që edhe ky ta kthej do thot atë mirësi edhe shumë të jetë i mirësishëm më të tjerët prandaj edhe futja në në marrëdhënie tregtare me pjesëtarët e, e besimeve të tjera nuk është e ndaluar Ma dje sa so për, sa so për rikujtim apo informacion, mund të themi se në historinë islame, nëse e, hulumtojmë, atër e se shumë vende të cilat janë shqliru edhe në cilat dhe thot njerëzit i kanë e kanë pranu islamin si shkaktar kryesor në ato vende kanë qenë trektarët për arsye se ata si musliman kanë shku do thot, në për, në për ato vende jo islame edhe kanë bar, kanë bërë tregti, kanë shit apo kanë marr mall nga njerëzit, edhe kur njerëzit e kanë pasë çfarë sjellje kanë ata tregtar musliman se si nuk gënjejn, se si nuk tradhtojn, se si sillen mirë, ka qenë do thot, një shembull, model për njerëzit atyre vendeve që ta ofron edhe të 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 mbjellin do thot një simpati karshi islamit edhe kjo ka shkaktuar që ata do thot të përqafojnë islamin edhe të bëhen të bëhen musliman edhe kjo ka qenë një kontribut i i i tregtarëve do thot musliman të cilët kanë qenë të sinqert. Prandaj po e përmend do thot këtë si si shembull se si duhet me qenë do thot modeli i, i një tregtari musliman edhe e, e, në raportin e tij për arsujë se kjo gjithashtu është edhe një vrejtje për një besimtar musliman që kur të futet në trekti me jo besimtar, tjetë të thot decidiv të thot në sjeljet e ti, tjetë të thot i përpikt të thot në në fjallet e ti, mos të mashtroj, mos të tratoj, për arsujë se në një form ajë po e përfaqësën islamin. Edhe që ajë jo besimtar i cili ka mardhanje pune me të, të merë të thot një shembul të mirë të islamit me këtë tregtar, edhe inshallah do thonë ndoshta bëhet sebeb që kjo që ky njëri dhe thot edhe të afrohet edhe të pranoj islamin. Allahu e dhe më së miri. Pa, hoqë ndëruar para për mbjullë se po lezojmë dhe po ju përgjegjim një pyvetja se fundet. A prishët thot abdesi, nëse të shikon do një mashkull, pambules, pyvetja vlen për vajzat e pambuluar. Po, e, edhim përgjësi se e, në do të qështja e mbulesis është një urdhër dhe është një, një veprim me cilën obligohet femra ta, ta praktikoj gjdo vend ku balaracot me burra të huaj. Nuk i leot asaj të thëtë ti duke në një pies e trupit përveç ftyres dhe duarve, në thëtë kur në prezencë ka dhe thëtë burat të huaj. Mirë po nëse në ndë një ras specifikë, asaj do thot i ndodh me ju dog ndonjë pjesë e trupit i dukën flokët apo kështu me radh dhe ka abdes atëra abdesi i saj nuk prishet nuk prishet për arsye se ulemat tan dietar tan kur flasin për gjërat të cilat e prishin abdesin i përmendin rën cilat janë ato dhe të vërtetuara me argum, argumente të drejtë për drejta dhe zbulimi i ndonjë pjese të trupit për femrën para burrave të huaj nuk është prej gjërave të cilat e prishin abdesin. Allahu e di më së miri. O gjendëruar Allahu ju shpërbleft për kontributin tuaj në këtë emisioni. Allahu ju shpërbleft edhe juve. Pra të dashur televizionistë, ne këtu do të ndahemi, bashkë do takohemi javën që do të vjen. Deri ather paqja jam e mëshira dhe begatit Allahu të qofshin me ju. Asalamu alaykum dhe miru takofshim. Oh,